Ishte një ndeshje balancuar, po ekipi jonë ditë i tregoi vlerat, morën fitoren, realizum golin dhe menaxhuam lojën pastaj për të marrë 3 pikat që na nevojiten. Ndeshja e dytë me radhë shënon Cake goli tretë në këtë kampanjë. I kënaqur që përveç fazës defensive po ndihmon skuadrën në sulm, sot goli i vlente 3 pikë. Jam shumë i kënaqur pasi dihet golat çdo kënd të kënaqin, pavarësisht se lund sulmues apo mbrojtës, po më e rëndësishme janë fitoret e ekipit që vazhdoi me fitoret. Më shumë të pëlqeu ky gol sot që i dha skuadrës 3 pikë apo ai i javës kaluar kur bëre vërtet një spektakël? Më shumë pëlqeu ky sot, më pas ishte më i vlefshëm pasi na dha 3 pikë dhe na mbajti ngarë për luftën kampion. Në fakt ka patur ca ngacmime që gjatë gjithë lojës po e kërkon me top gjatë me diagonale Çinarin. Të asiston sot Çinari, kënaqur me këtë fakt që ta ktheu një formulire. Po, tani u bëm 1-1, ma ktheu asistin edhe vazhdojmë. Radhë tjetër kam u radhën. Me Sileksin do asistosh për Çinarin. Rëndësi ka të fitoj ekipi, nuk ka rëndësi kush asiston, kush shënon, vetëm marrim 3 pikat.